Lesha ka përkujtuar 10 vjetorin e ndarjes nga jeta të Atzef Plumbit. Familjarë, autoritete vendore, po edhe qytetarë të Lezhës kanë përkujtuar kalvarin e vuajtjeve të Atzef Plumbit dhe kontributin e paçmuar që i la i Lezhës dhe gjithë Shqipërisë. Atzef Plumbi vjen i fundmi prej rradhës së franciskanëve shqiptar, franciskanëve të lavdishëm në kuptimin se pa hyrë thellë në histori, urdhni franciskan është shumë më i hershëm se sa këtë periudhë kur flasim në Shqipëri, por është fjala gjithmonë për atë rradhë franciskanësh të cilët jo vetëm kanë lanë gjurmë, po janë ndoshta në themelusit e asaj çka përbën kulturën bashkohore moderne oksidentale shqiptare. Mesa Atzef Plumbit, Angelina Gjeka falenderoj të pranishmit për vlerësimin që i bën figurës së xhaxhait të saj, ndërsa përkujtoj atë me disa vargje. Ti vërnove për me të rrume, o pene në gjyve në dhunje, dashonit me ndonë që e për forës. Për kryetarin e bashkisë, Fran Froka e Lezha dhe gjithë Shqipëria duhet të krenohet me vepra në Atzef Plumbit. Është e mbyrë në rravetë e kulturë vërtetë dhe thëtësi në cilën ne e jemi kombinit në shqiptarë, ka një pjesë të gjatë në shqiptarë. Indjeri pati pati jetoj gjatë dhe është fakt që në këtë botë jetën ka në vetëm Zotin, por mundi ti, gjithë veturët e ti janë të tila që sikur të kështi mjaftë i në thoshë si ka muzi qënë ka. Atzef Plumbi, frati Franceskan, ishte publicist dhe shkrimtar. Ai për vitet të tëra kaloi në përkalvarin e vuajtjeve të komunizmit, ku dënua me burg dhe punë të rënd. Rënë vetëm për me tregu. Është ndër veprat që sjell më qartë pasojat e komunizmit tek ata që ishin kundër sistemit, tek ata që mbrojtën fort idealet e tyre dhe besimin në Zot.